Marko Gjermati e mbyll eksperiencën e tij si drejtor sportiv te Vllaznia, ishte vetë klubi Shkodran që zyrtarizoi përfundimin e kontratës me Gjermatin, me këtë të fundit që largohet pas dy sezonesh nga bordi drejtues i skuadrës. Klubi i futbollit Vllaznia bën të ditur se kontrata me drejtorin sportiv Marko Gjermati ka përfunduar, theksohet në komunikatën e Vllaznisë. Në këto rrethana, duke falënderuar për punën e mirë që ka bërë në këto dy vite që ka qenë pjesë e klubit ton, i urojmë suksese në karrierën e tij të mëtejshme. Largimi Gjermatit nga posti drejtori sportiv të Vllaznisë duke se ishte i pritshëm, duke parë edhe largimin e trajnerit Tomas Bërdariç në javët e fundit të këtij sezoni, me të cilin Gjermati kishte pasur një bashkëpunim të mirë. Gjithsesi, Gjermati largohet nga Vllaznia pas dy sezoneve pozitive të kësaj skuadre, ku në rolin e drejtuesit ai dha kontributin e tij në fitorin e Kupës së Shqipërisë nga Vllaznia për dy vjet rresht. Ndërkohë që në vitin 2021 skuadra e Vllaznisë humbi titullin kundrejt UT-s vetëm nga gola varazhi.